Një birari në shtetin Gjerman të Bavarisë është detyruar të ndërpres prodhimin e saj të birës për një arsye të çuditshme. Nuk hynë këtë mes as pak pandemie e koronavirusit që ka bërë që shumë biznese të ulin qepenat, por fajin e ka një familje lelekësh që ka zgjedhur të ngrejë folen e saj në një prej oxhakëve të fabrikës. Zojt Guzintar, një specie e mbrojtur në Gjermani, ndërtoi folen në birarin Zvansker në fshatin Uelfel në fillim të pranverës, duke bërë që prodhimi të ndalej. Uelfeldi prej kosh në fakt ka qenë një atraksion për lelekët që shpesh kthehen në të njëjtin vend për çdo vit për ndërtuar folet e tyre. Pronari birarisë kishte planifikuar të priste derisa foleja të përfundonte dhe më pas të ishte nga oxhaku, por më pas Gjermania hyri në izolim për shkak të koronavirusit. Kjo do të thoshte se ata do të ndërprisnin për të marrë ndihmën e specializuar që nevojitej për të zgjidhur problemin e foles, pasi lelekët bebe nuk kishin çelur ende. Tani ai shpreson që foleja të zhvendoset javën e ardhshme. Ndërkohë rezervat e birrës po mbarojnë, edhe nëse biraria rifillon punën javën e ardhshme, birra nuk do të jetë e gatshme deri në shtator. Por pronari nuk është edhe aq i dhuruar për këtë. Lelekët adhurojnë të vinë këtu. Në Uelfel ne kemi rreth 35 fole, thot ai. Dhe në fakt lelekët, duke se po shijojnë jetesën e tyre në majtë të birarisë, duke u qerrë me gëzim dhe duke mbrojtur folen e tyre, pavarësisht e lasheve që kanë shkaktuar.